Këtë fillim jave ka vijuar procesi shpërndarjes së librave në përshkollat e qytetit ton, ku nëpërmjet një organizimi efikas nga ana e zyrës arsimore të Beratit, në bashkëpunim me drejtoritë e shkollave të qytetit ton, procesi është duke u zhvilluar normalisht, në interesimin e prindërve dhe fëmijëve të cilët janë paraqitur në përshkolla për të tërhequr librat shkollor që jepen falas nga ana e Ministrisë së Arsimit. Televizioni Berati u ndal sot në shkollën 9 vjeçare 1 maj, duke ndjekur këtë proces të shpërndarjes së librave, si dhe ka kontaktuar me drejtorinë e kësaj shkolle zotin Alfred Bakia. Sot ashtu, si kurse e tha dhe juve, është dita e dytë e procesit të shpërndarjes së librave. Ky proces vazhdon normalisht. Ne sot jemi këtu në klasën e parë B, e cila, siç e shikoni dhe vetë, nga pamjet është goxha interesi lart, nxënësit janë entuziast, prindrit janë gjithashtu mbështetës që procesi shkollor, më saktë viti shkollor 2023-2024 të nisi me mbarësi të plotë. Si dhe është kategoria përfituese e librave falas? Për herë të parë në këtë vit nga klasa e parë deri në klasën e tretë kanë libra të gjithë falas dhe nuk i kanë me drejtë kthimi. Edhe kategoritë e tjera nga klasa e 4 deri në klasën e 9 i kanë falas të gjitha librat. Përveç se nga klasa e 9 deri në klasën nga klasa e 4 deri në klasën e 9 librat janë me 3 vite përdorim. Përveç se kësaj, në shkollë sipas udhëzimit ministres, ne ngrem komisionin për t'i verifikuar librat nëse janë të mirë për të vazhduar vitin. Në rast se nuk janë, ne porositim librat të tjerë, kështu që të gjithë nxënësit e arsimit bazë librat i kanë falas. Si jeni përgatitur për sezonin e ri shkollor, ju si staf? Në fakt, ne si staf i kemi marrë të gjitha masat që ky proces të nisi sa më mirë, sa më dinjitoz. Kemi realizuar të gjitha detyrat të cilat duhen për një fillim viti të mbarë pune. Në fakt, ne kemi pasur dhe mbështetjen e zyrës arsimore, mbështetjen e bashkisë Berat, por nuk duhet të harruar pa përmendur edhe mbështetjen e komunitetit të këtyre fëmijëve të cilët vazhdimisht gjenden në proceset që ne organizojmë në shkollën 1 maj.